Apo ecim? Ecim. Hajde, ecim me muzikë, ha? Hajde, katër, ka dole, po shkoj me Ritën deri te Florinda. E Florinda na tregon se ku është, po flasim për ditën e muzikës, besim te tema e njëjtë. Edhe ka një pianiste shumë të mirë të suksesshme, Florinda, aty me cilën do ta zhvilloj edhe intervistën. Lola, po ndëgjon? Atëherë, mirëmëngjes edhe një po. Po ju dëgjoj shumë mirë. Mirëmëngjes edhe njëherë për ju në studio dhe për gjithë shikuesit që po na ndjekin. Ne jemi në shkollën Prenk Jakova, shkollën e muzikës, që tashmë është bërë një garë këto ditëve të fundit. Pianisti i ri 2022. Kjo garë ka 15 vite, domethënë është edicioni i 15 më radhë që bëhet dhe janë zakonisht moshat e reja të cilat konkurojnë në këtë garë. Unë jam bashkë me fituesin e çmimit të parë Vesa Berisha, e cila është pianiste dhe sot është bashkë me mua për të folur për muzikën, për punën e saj, shkollën e saj, për gjithë periudhën që ajo studion pianon, por në përgjithësi edhe sa ka rëndësi dhe sa është ajo emocionuese kur fiton një çmim të tillë dhe merr pjesë në gara shumë të mëdha. Vesa, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, faleminderit për ftesën. Faleminderit juve. Do e kishim filluar nga fillimet e tua të para kur ke filluar si pianiste, ta mësosh instrumentin e pianos. Po, atëherë unë kam fillu me mësu pianon nga viti 2012, me thonë tash jam bë plot 10 vite, një dekadë që unë mire me piano. Mirë, por si ka qenë kjo për ju? So ka qenë në fështirë, cilat kanë qenë hapat e parë për kraja familjare, sepse dina që kur merë përsi për një kësi loje angazhime një jetën tonë dhe duhet shumë për kushtim? Po, normalisht ka qenë e vështirë, sepse një profesion i tillë kërkon punë shumë të madhe, studim 4-5 orësh në ditë. Mund të them që kam pas përkraje të vazhdueshme prej familjes, përkraje të vazhdueshme edhe prej shoqërisë, gjithashtu prej profesorishës time, pranvera u hoxha. Sa është e vështirë me luajt me piano? Po, si që të ka, kërkon punë shumë të madhe dhe koncentrim shumë të madhe. Për këta arsye është një profesion mjaft i vështirë, pastaj edhe paraqitja para publikut. Mirë. Emocionet e tua asaj përket garës, përgatitjet e tua, më na tregu pak më gjënësisht rreth pianistit të ri 2022. Po, pa tjetër. Përgatitjet për garë kam fillu qysh prej fillimit vitit shkollor, dhe me thonë, unë jam tash në klasën e 12, apo e kam përfundu klasën e 12, edhe gjithashtu kam qenë duke u përgati edhe për koncertin të recital, koncertin e diplomimit, që e kisha një dit para garës. Edhe të tem drejten kam qenë shumë emocionuar pas koncertit, edhe isha akoma në ato emocionet e koncertit, kur po merja pjesë në garë. Nuk e kam mendu që do fitoj, po jam mundu shumë me shiju skenën, me shiju performancën edhe me koncentru shumë në performancë. Ka qenë mjaft e vështirë, normalisht, përgatitja, puna e madhe, puna intenzive, jo vetëm e imja, po edhe profesorishës ime. Mirë, sa i përket garave, për pas në garën pianisteri 2022, ke marrë pjesë në gara tjera, ndoshta dhe jashtë Kosovës? Po, unë e marrë pjesë në gara, qysh nga viti 2013, jam fituse e 3 çmimeve të para këtu në Kosovë, e 2 çmimeve të para në Maqedoni, 1 çmimi të parë në Itali dhe 1 çmimi të parë në Bosnë dhe Hercegovinë. Gjithashtu e 2 çmimeve absolute në Kosovë dhe 1 çmimi absolut në Maqedoni. Mirë, sa i përket Filharmonisë së Kosovës, e di që për ty është shumë e rëndësishme nëse do jesh pjesë dhe je pjesë e Filharmonisë së Kosovës. Atëherë vitin e arshëm, në vitin 2023, do të performoj me Filharmoninë e Kosovës. Është një emocion i papërshkrueshëm, një ëndër e bërë realitet. Edhe për këtë arsye, kisha dashur me i falenderu shumë organizatorët e garës, profesorisha Vlora Baruti dhe Agron Shujaku për mundësinë e dhënë. Vesa, me na fol pak për emocionet tua kur luan me piano dhe sa duhet për kushtim. E dim që e përmend edhe më herë që është një punë që ndoshta duket e lehtë kur ne e shijojmë ato, po për ty është shumë e vështirë. Atëherë qëllimi kryesor i një instrumentisti është të konektohemi me publikun, atë ndjenja që ne i kemi për brenda, të shfaqim në atë mënyrë që publikut na kuptoj, edhe kjo mendoj që është pjesa më e vështirë gjatë një performance. Gjithsesi unë mendoj që me koncentrim edhe me punën e palëshme që e bëjmë, e arrim këtë qëllim, po gjithsesi duhet edhe mbështetja, si që të ka më herët, mbështetjen që unë gjithmonë e kam pas të vazhdueshme prej familjes edhe prej shoqërisë.
E përmendet që duhen 4 pesor në ditje ushtrime, të je përpos që je në shkollë, ndjek orët e shkollës, pasaj si është dita jote, sa i kushton rëndësi? Atëherë, duke marë parasysh që jam në shkollë, është dasht me organizu ditën atë mënyrë që në mëngjes të ndjek mësimet këtu në shkollë, pastaj pas ditët ushtroj në piano, të studioj në piano, po nuk kam pas shumë kohë që të dalë, të është dasht me një farë mënyrë me i lanë pak anash, ato të dalë me shëqëri, po nuk mund të krahasohen me ndjenjën e lumturisë që kam pas kur kam fitu garen. A na tregon disa nga vepra tua që i ke më të preferuara, që i lun më shumë me qef të artisteve të mdhenjë botëror? Po, varet prej disponimit, me të drejten, më pëlqen shumë periudha e klasicizmit, por gjithashtu edhe periudha e romantizmit. Në garë kam performu tre periudha të ndryshme, kam performu kohën e partë sonatës Beethoven e Fisdur, pastaj kam performu një vepër që kam shumë për zemër, është momenti muzikor nr. 3 nga Rachmaninov, dhe gjithashtu kam performu një vepër të shekullit 20 nga Béla Bartók, e cila quhet Romanian Dances. Të ardhmen tënde, e shenë në Kosovë, e shenë jashtë Kosovë, ose në garat mëdhaja, ose studimet e tua ti vazhdosht jashtë vendit, edhe sa është përkraja në Kosovë kur bëhet fjalë për instrumentist të rinj? Atëherë e dim si kemi kushtet në Kosovë dhe momentalisht ne nuk gëzojmë një objekt tonin të shkollës mes me këto dhe ka qenë mjaft e vështirë në fakt edhe përgatitja. Po të them të drejtën, unë studimet do i filloj këtu në Universitetin e Prishtinës, mirë po qëllim kryesori imi është që të prezentoj Kosovën jashtë vendit, më thonë anë mbanë botës. A ka Kosova talent, sa me ndonë ti, ose moshatarët e tu, shëshëria jote, sepse dina që në shkollë të ke dhe shëshërit të cilën bisedoni edhe ndoni ato andrat e juaja bashkë, po sa ka në Kosovë talent ti, a ke mujt me evrito? Në Kosovë ka shumë talent, edhe në gare kam po, gjithashtu ka pasur konkurent mjaft mirë të përgaditur, ka qenë konkurent mjaft e madhe. Mirë, ke projekte të arshme që ti mendon ti bësh sa më shpejt, ose gjatë studimeve që ti ke mendu? Po, tash qëllim kryesori ime është përpërmim me Filharmoninë e Kosovës, si që cika dhe më herët një andër e të lash bërë realitet, diçka që e kam ndru qysh prej si kam fillu pianon, po mendoj gjithashtu edhe koncertime jo vetëm në Kosovë, po gjithashtu edhe këtu në rrethinë. Mirë, atëherë ne për gjithë shikuesit, me që sot është dita ndërkumtare e muzikës, ne bashkë do ju lëm në melodinë e Vesës, e do luaj një vepër të saj të cilën e ka më me qef, edhe pas kësajna ne do e kalujmë edhe lidhjen në studio. Thank you.
Atëherë, unë bashkë me Vesën, ju përshëndesim shumë edhe falenderojna Vesën për këto emocione që i ndajti me ne dhe me shikusit edhe po shpesona që në tardhën të shumi në bot ku do në gjdo skin, në skinat më të mdoja botrore, të luaj ajo me piano. Vesa, shumë falimderit. Falimderit shumë juve që ishtë sot prezent. Falimderit edhe njëherë ty. Atëherë, unë e kaqë ju përshëndes nga shkolla Prenk Jakova Muzikës, ne do shihemi herave të tjera në lidhje të tjera direkte. Po, falinderit Florinda, suksese shumë për vlerën, Vesën, fakt. Edhe për vlerën. Vesa kishte korur deri më tash shumë suksese duke prezantu në aktivitet apo në gara të ndryshme në instrumentin, në piano, kështu që e ka bëvojsoj një talme të ndritur. Me që se ka qëri, e ka shumë, bravo, qof, ka shumë qmime, ku me di që ka rezervuar e ardhja për të. Edhe veç me angazhim, me punë, me vullnet, edhe mandej gjithë shka ka me qenë shumë ma e letë për të, edhe ka me ndjek rrugë në atyre pianisteve, e këngëtarve në përgjithësi e muzicientve të sukseshëm që i kemi gjithë andej në përbot. Tash po vazhdojmë prapë me muzike, po këthejmi të një zhonër tjetër i muzikës që e transportojmë her pasere edhe në programin e mëngjesit, është kua për Yll Limani, nam një prej këngëve të ti. Yll Limani e mandej do të kalojmë po besoj lidhjen edhe në kanalin e 3 të këtë për t'u lënë shoqëritë edicionit informativ. E kthehemi mandej me pjesën e tretë.